shumë të dua, po, si I thonë goranqë? Te sakëm. Si? Te sakëm. Te sakam. Të dua, te, të te dua sakëm. Sakëm. Po. Dhe kjo tinglon krejt ndryshe edhe nga po. Sërbishtja, edhe nga bosnjakishtja, edhe nga... është një gjuhë e përzier, jo, pra nga të gjitha... Jo, shiko, ajo është një gjuhë arkaike e cila nuk është përpunuar në, as në shkollë, as në libra, dhe natyrisht ka ndikuar edhe gurbeti, radio, televizioni, që nuk kanë qenë në këtë gjuhë.